normal ish... Oba, shiko se diçka s'më pëlqeu tek ai filmi. E gjendot çfarë? Oba, ti e di që unë dua shumë, po shumë fare. Bësha ka. Gjithçka që bën ti më pëlqen. Jam mësuar të dëshonë të skenë që e vogël, për sot e kam zemër plot me suksesin tëndë. Ti më thuam që bën gjithçka për mua, po dhe unë i bëjt e qita për ty. Të dua shumë dhe të pëllë fartë. Kjo është surpriza Rezarda Nikës. Të falenderoj. Kaq është, ajo është... I emocionuar. Në letin vetëm. Po jo, nuk është qështje jam i emocionuar, është... Gjithmonë fëmia të krijon emocione, cilë emocione që nuk krahasohen me asgjë. Kështu që... Vërtet i kërkoj falje sepse u bë kohë që nuk kam fare bëj ç'është mundur çdo moment që ti jem me të, me telefonin, me atë, me këtë, por sido që ti jetë, fëmia ka nevojë për dashuri, ka nevojë për prekje, ka nevojë të jesh me të gjatë gjithë kohës. Edhe kam qenë shumë i angazhuar dhe nuk sidomos këto 6 ditë një herë kam kur erdhi ditën e premierës kemi bërë vetëm 20 foto bashk duke u përqafuar.